Adoleshentët në Shqipëri të fillojnë edhe të kuptojnë që vendimarrja për të ardhmen profesionale është një diskutim që duhet të dalë përtej, po themi, vendimarrjes së prindërve. Fëmijët duhet bëhen pjesë e këtij procesi refleksioni, por çka është më rëndësishme, duhet fillojmë edhe të krijojmë një kulturë të diskutimit dhe debatit në klasë, por gjithashtu edhe në shtëpi. Dhe kam përshtypjen që në fund të këtij programi do kemi ndoshta argumente shumë të mira se shumë nga kërkimet që bëhen për arsim profesional të nxjerrë nga vetë nxënësit, edhe shpresojmë që kjo të japë një impakt ashtu siç ka dhënë për Armand dhe Stelën tek të rinj që të fillojnë ta vërtetë ta mendojnë këtë pjesë. Shkoj isha në një ndër shkollat e nënvjeçare të Lezhës, edhe unë isha pjesëmarrëse, isha fituese në rang qarku. Më ka pëlqyer shumë dhe do më pëlqej gjithmonë. E kjo fiton ndaj. E kuptoj. E kishe menduar ndonjëherë që do ishte kjo dega jote? Në fakt e kisha menduar para, por pas pjesëmarrjes debatit mora më shumë informacione dhe pastaj u binde po. Ne kemi menduar që do të fillojmë të bëjmë një farë për paraprgatitje, që në klasën e 9 me nxënësit dhe të fillojmë të gjejmë aty këtë dy ndarje në disa si personale si përgjithshëm. Pa e ndihmuar që të them që kjo është më mirë se kjo është më keq, pa ata të arrinë të ndajnë këtë pjesën. Dhe debati është një format që ne kemi zgjedhur duke i bërë vetë nxënës debatojnë, ata vetë vash avash fillojnë të kuptojnë të mirat e të këqijat të secilës nga degët. Dhe në këtë mënyrë mund ta fillojnë ta mendojnë për të ardhmen e tyre dhe fillojnë mendojnë parasimin që ata duhet ndjekin. Si një profesional është direkt që shtyn në tregun e punës sa mbaron gjimnazin, profesional të mund të punsohesh edhe mbaron për ekonomik, për shërbime bankare, kontabilitet, direkt mund të futesh në një kompani të tip drejtimi si asistent të fillim si ndihmës, sepse merr kualifikimin gjysmë kualifikimin si ndihmës në fillim, pas e mund të ndjekësh arsimin e lartë dhe të specializohesh në drejtimin që ke. Prandaj ky tregu i punës i kërkon këta lloj persona nxënëse që mbarojnë të drejtime dhe janë me vërtet të profesionalizuar në një drejtim. Nëse do ishte implementuar tek ne më përpara, siç ne si koordinator shkuam në qytetet e tjera dhe i tham fëmijëve i treguam për debatin e tjerë e tjerë, mendoj se do kishte ndryshuar shumë, si thonë, një farrugë në skuadra pro është anjish a 2 dhe a 3 dhe skuadra kundër që është kënjish kë 2 dhe kë 3. Në fillim fare hapet debati me anjishin që prezanton tezën e vet dhe në fund të fjalimit të tij ndodhet një seancë pyetje përgjigje me disa anjishit dhe këtreshit. Te seanca pyetje përgjigje supozohet që skuadra kundërshtare gjej kletçka ose hapësira që mund të ta kthejnë pozitën nga ana e tyre dhe kështu me radhë derisa rezolvohet në fund që secili tregon fjalimin e tij dhe seancën pyetje përgjigje. Kanë edhe detë larmishme që mund të shkosh me për shembull deka dizajni që është shumë e mirë. Kanë salla ndryshme që ofrojnë shërbime edhe jashtë orarit të mësimit. Ka një ndërtim që i afrohet një program instruktorian që janë përshtatura dhe realisht interesante për të ndjekur nga gimnazistët e tyre. Profesional apo mendoj që kjo është në dorë të nxënësve, prandaj duhet përhapet më shumë sidomos në shkollat nënvjeçare që të nxjesh nxënësve të nduarin kritik, ato të vendosin për të ardhmen e tyre në një zgjedhje.